nëpërmjet një komunikimi të drejtë për drejtë me Skype edhe studiuesin Olsi Jazegji. Ju përshëndes, faleminderit që jeni me ne. Zotë Jazegji, në fakt jo pa qëllim do donim të ishit pjesë e bisedës tonë sot, pasi ju keni qenë edhe i pari, i cili keni hedhur edhe dyshimet se sulmet mund vinin pikërisht nga Irani, si reagim ndaj aktivitetit mujahedinëve në Manz dhe sulmeve të tyre kibernetike ndaj Teheranit. Megjithatë, ministri i jashtëm i Iranit e ka mohuar dje një gjë të tillë, edhe pse kryeministri Rama tha se ka fakte për këtë. Asgjë nuk dihet me siguri, kryeministri Rama deri tani nuk ka dhënë asnjë provë për të vërtetuar që sulmi është bërë nga Irani, por me sa shihet nga mediat izraelite, përfituesi më i madh i gjithë kësaj që po ndodh duket që është Izraeli. Dhe dyshimet që po hidhen në shumë qarqe, që bodhen nga qeveria Irani, është që ka mundësi që të sulm kibernetik për Izraeli. Po kam eko me zërin tim, po përsëritet. Më dëgjoni? Po, ju dëgjojmë. Nëse më vjen zëri mbrapsht. Edhe që po thoja, nuk dihet se kush e ka bërë sulmin kibernetik, qeveria iraniane e refuzon atë. Megjithatë, masa që ka ndërmarrë qeveria shqiptare është masë skandaloze, është shkaktuar një skandal diplomatik në rang ndërkombëtar, është e pabesueshme kjo që po bën Shqipëria. Edi Rama po trajton një seli diplomatike sikur të jetë në seli terroriste, dhe me sa duket kryeministri Rama e bën këtë për të bërë qefin amerikanëve dhe Izraelit. Ka shumë zëra që mendojnë që e gjithë kjo gurgule që Edi Rama ka bërë me ambasadën e Iranit, do shta ka të bëjë me marveshjen nukleare. Izraeli është i tmerruar nga marveshja nukleare ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Iranit, dhe probabiliteti është që mund të ketë qenë Mosati Izraeli që e ka stisur të gjithë këtë, dhe ajo që po bën kryeministri... Ju mendoni që mund të jetë Izraeli ai që e ka kryer këtë sulm? Po, sepse Izraeli ka një histori të gjatë të atyre që quajnë false flag operations, apo operacione ku Izraeli bën sulme terroriste dhe akuzon palët e treta. Për shembull, në vitin 2018, Mosadi Izraelit, së bashku me mujahidinët iranian, planifikuan që të bënin akte terroriste në Shqipëri, të cilat u dekonspiruan nga disa mujahidin brënda vetë organizatës, por lajme të rema u hapën që deri sot e kësaj dite përsëritën në mediat shqiptare, si kur në mars të vitit 2018, qeveria shqiptare kapi dy terroristi iranian, gjë që nuk e shëvërtet. Puna është se në Shqipëria, me marjen e mujahidinve iranian, është kthyer në një fush betej ndërmjet Izraelit dhe botës islame, është një luftë botërore që izraelitët me aleatët e tyre amerikanë bëjnë kundër popujve musliman që nga Indonezia e deri në Bosnia. Dhe Irani është guri më i fortë i kësaj aleance botërore për çlirimin e Palestinës, dhe në kjo që ka ndodhur në Shqipëri është pak më shumë një bonus apo një dhuratë që kryeministri ynë i dha Izraelit. Ndërkohë, në fakt, ju tha që ky vendim që është marrë nga ana e qeverisë shqiptare e cilësuat si skandalos, por sipas jush, çfarë duhet kishte bërë qeveria shqiptare në këto kushte? Dijo, hakerimet janë diçka normale. Amerikanët hakerojnë faqe kineze nga Shqipëria, nga vend ynë janë hakeruar me qindra faqe iraniane si vjet nga organizatat terroriste e mujahidinëve iranian, por shtetet serioze nuk prishin marrëdhënie diplomatike edhe sikur fjala bie të bëhet një hakerim nga Irani në Shqipëri. Kinezët hakerojnë faqe amerikane, amerikanët kineze, por shtetet serioze i mbajnë marrëdhënie diplomatike. E para, e dyta, nëse Shqipëria ka fakte që hakerimi ka ardhur nga qeveria e Iranit, shteti ynë duhet të sillej në mënyrë ligjore, duhet të shkonte në një gjykatë ndërkombëtare dhe të akuzonte Iranin për këtë. Por trajtimi si terrorist i një ambasade të tërë e një stafi diplomatik është diçka pa precedent. Por në historinë e Shqipërisë ka një precedent të tillë. Në vitin 1946, komunistët shqiptarë dëbuan me këtë farë mënyre ambasadën amerikane nga Shqipëria. I ngarkuari me detyrë i amerikanëve Harry Fultz,
u dëbua sigur t'ishte qen nga komunistët shqiptar. Është njëti skenar që përsëritet tani, 70 e kusur vite më mbrapa, por tani nuk po dëbohen mu amerikanët, por po dëbohen iranianët, dhe Shqipëria sërish të regunat të tyren e një vëndi rrugaç dhe ekstremist. Zonja Gjashka ka thënë që ky vendim është konsultuar në fakt me partnerët, ndërkohë që ju thatë se në një shkrim tuaj, në keni thënë më saktë, se kjo është një përpjekje e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të izoluar Shqipërinë nga bota islame. Konkretisht, ku e bazoni ju këtë deklaratë tuajën? Është një luftë globale që Amerikanët për hir të Izraelit bëjnë me botën arabe, dhe kjo luft ka nisur që në vitin 1948 me krimin e Izraelit, me holokaustin kundër arabëve palestinez. Amerikanët me Izraelitët kanë bërë 4 luftra me arabët dhe pas rënjes së Bashkimit Sovjetik, Amerikanët shkatruan të gjitha vendet arabe sunite që nga Iraku, Siria, Jemeni, Libia e të tjerë. Dhe pjesë e kësaj lufte hynë edhe vendet me e vogla myslimane, sikur është Shqipëria, ku amerikanët që prej grushit të shtetit që u bë në Shqipëri në 1997, nisën një ofensiv duke dëbuar nga Shqipëria me mira arab, duke mbyllur fondacione islamike, duke burgosur shumë shqiptar musliman, duke i shpallur muslimanët shqiptar si terroristë. Në këto momente ne kemi musliman që janë dënuar për luftën në Siri, që nuk kanë bërë asnjë krim në Shqipëri. Dhe të gjitha këto janë agenda të luftës globale që Amerika me Izraelin bën kundër islamit. E qartë. Zoti Azigji, ashtu si kundër edhe po e shikojmë edhe nga pamjet, policia ka mësyrë në fakt ditën e sot me mëngjesin e kësaj dite në ambasadën iraniane. Ju e quani pushim, pse? Është kundër ligjit ndërkombëtar që të shkosh edhe të pushtosh një seli të huaj diplomatike. Ministra jonë Gjatshka nuk e ka lexuar konventën e Vienës, nga që ajo ministre e jashtme është zgjedhur nga Rama për flokët edhe trupin e saj, por jo për njohjen e ligjit ndërkombëtar. Dhe kjo që po ndodh, Irani po të dojë e hedh Shqipërinë në gjykatë ndërkombëtare dhe kërkon dëmshpërblim. Të hysh në një seli diplomatike do të thotë që të sillesh si terrorist. Një gjë e tillë ka ndodhur në Iran në 1979, kur këta mujahidinët që ne kemi këtu në Shqipëri sulmuan ambasadën amerikane dhe morën pengje diplomatët amerikanë. Në këto momente, Edi Rama po sillet si mujahidinët iranian në vitin 1979, të cilët sulmuan ambasadën amerikane dhe morën pengje. Fatmirësisht deri tani nuk është marrë peng ndonjë diplomat iranian, por pam nga mënyra se si ata u përcollën në Rinas, ishte sikur ata të ishin kriminal dhe mos të ishin një trup i atashuar diplomatik. Mirë, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë me ne. Faleminderit.